Kiku prodhon duri bukën, atë i thot mirë. Reçi është ndalesa e sotme në Living, një fshat i malësisë malle që përveç kryengritjeve të shumta që ka zhvilluar gjatë viteve, njihet edhe për një produkt të veçantë. Një frut vjeshte që i ka lënë në fakt zhvillim të ekonomisë së këtij fshati. Se për çfarë do të bëhet fjalë, do ta shohim së bashku në vazhdim. Fshati Reçi përket një sis administrative shkrel në rrethin e malësisë së malle dhe është një zonë kodrinore që rrethohet nga malet. Edhe pse nuk ka një inspektim real të popullsisë, katërlagjet e Reçit numërojnë afërsisht 1100 banor autokton. Fshati shtrihet në të djathtë të rrugës Koplik-Dedaj, ndërsa largësia me qytetin e Shkodrës nuk i arrin 30 kilometrat. Një peizazh mahnitës të pret sa po futesh në rrugën e fshatit, e cila vetëm gjatë muajve të fundit ka patur investime reale. Sipas gojdhënave, Reçi u themeluar nga 4 vëllezër, të cilët më pas krijuan edhe 4 lagjet e fshatit. Historia e fshatit ton e banorëve që autokton që janë sot këtu, ka fillimet e saja, më të kam që nga shekulli 15. Këtu zbritën 4 vëllezër, mbiten i Reçit. Që ishin Ulnika, Prelnika, Alenika dhe Vilenika. A ikën prej pushtimit, apo zgjodhen për vend mirë, është një çështje tjetër. Që edhe sot ne nuk e dim, por e dim që ata zbritën nga kjo zonë, dhe zbritën dy katolikë dhe dy musliman, dy vëllezërit më të mëdhej, Ulnika dhe Prelnika, erdhën katolikë, ishin duritë për e tyre. Përsa Alia dhe Velia, dy vëllezërit më të ri, ishin adoptuar në musliman. Edhe sot Reçi ka këtë konfiguracion, janë dy lagje musliman dhe dy lagje katolik, por që janë vëllezër. Këtu erdhen dhe e gjetën si duket këtë vend të përshtatshëm dhe ata kuptuan që këtu mund punohet, mund jetohet. Duke qenë një fest i vogël, sigurisht do të duheshin edhe treshekuj që venit popullohej, që kjo zonë të popullohej këtu, dhe ashtu nëlli. Deri në shekullin 18, sigurisht në mbarësi edhe të kohës periudhës që ata kaluan, të traditave sa i kohë të universitetesat, sa i kohë kaluan me shumë fështirësina, ato mëllaja, duke shqit qëmërë, duke me lele grumullu e shqit në Shkodër, ku eksportojnë e përmes portit buën sa tere, në pazarat vjetër, shqemën. Shë një bim që sot nuk njifet, sepse ajo është përdorë të rejtërisht me shekuj për tanin, për e gjelkurash, por që në kohë, në këtë kohë, duke atu, duke atu që sili një fitim. Këto njerës jetuën, partan jetuën këtu, punuën, por që nuk arritën kur një stabilitet ekonomik
Dhe diku aty nga 1870. Shumë i nënëm atë. Nënë drejtimin e strukturës drejtuës të saj kohës, që në baraktarë të mërësisë madhe, dhe ne kemi pas një drejtuës shumë taftë dhe shumë zotin, që vetëm zymer baraktarës, zymereqi, njëtë ma të për pjesmarin e ti në lidhën e përzenej, 1878, ku ka qenë një aktor një prej kryesorëve në këtë mbledhje, për shpallin e autonomisë Shqipërisë, sa kohë, dhe këtë duke pa vujen e njëzve ti, punën e pa bereqeq, më së të njëzve ti, një dit, sepse e fshati banë vazhdimisht mbledhje, aso kohë, kjo u propozoj Reçianëve që të heqin dorë nga këto strëmunime me pak fitim. Qymyrin ku atëherë s'ka pas as rruga, s'ka pas transport dhe dushin ngarku nga regjim shkollë, ose me shqemën që po do të transportohesh, me shqemën e disa kultura e të në shumë mërma metrëm, shumë një loj rrushit që trektuash atëherë që piqesh shumë vonë, që ishte i pa mërojtur nga smunje, dhe nuk ishte nëj fitim, e të një loj rrushit e quim rrushit vjetër, i ardhën në përmes përëndërisë nga zonë, nga Bulgaria, nga zonë tjera, të ashtë, po që nuk ishte fitim prus. A ju propozoj Reçianëve që ne duhet i kthehemi punës. Dhe gjithë bashku përcaktuan tre drejtime kryesore. Frutikulturën, me prirje kryesore kultimin e kështejsë. Së dyti ishte rrushi, një rrush që zonarishtë ka shfrytzuar më mirë se sa çdo zonë tjetër dhe në Shqipëri. Zonarishtë ka rritë me prodhu 24.000 kuintal nga kulloj rrushi. Deri në vitin 1959, ku ne u kolektivizuam të gjithë Shqipëria tjetër, Reçi ka qenë zona më pasur e mëllësisë male. Tu ka njëtu gjithë në kullat punume për guri, mundësisht bile në 70% rasteve kulla dykatëshe, mundësisht qyreshin atëherë shtëpia me çardak dhe me gjuhën turke me shameshin, po flas me gjuhën e atëhershme dhe sot me balkone. Reçi me katër lagjet e tij shtrihet me skodrash dhe pyjesh. Ajo që e bën të veçantë fshatin është druri frutor i gështenjës, produkti qindra vjeçar që i ka lënë zhvillim zonës, por jo vetëm kaq. Sipas banorve, gështenja është buka që përdoret në çdo lloj katastrofe. Dikush nga ne këtu, i quajtur quhet Zeci Reçi, emigroi aso kohë në shekullin e 18, po një shekullin 18, në shekullin 19, kaloi si që kalojnë sot gjithë të rritë, në shumë të ri, në për Europë, atë kështë i përgjullu e migrimit në vendet e përëndorisë Osmane. Dhe kë emigroi, i kumë nga Asia, e lartë dhe linja. Në një bised me venalit aty, a i pavë dikush i përlojsh grurë, misër, përlojsh bërëqet shumë. Edhe u tha, venalive u tha, këtë që ka të veni, ku mund të jetohet mirë. A i zotëria të ju përgjitë, të ta, jo, tha, nuk jetohet mirë këtu. E dini, tha, ku jetohet mirë? Jetohet mirë atje ku bën druri bukën. Jo ku bën, ku prodhon toka bukën. A, tha, kush e prodhon? E pyeti, tha, ngështeja. Pse ngështeja është bukë që mund të përdoret në çfarëdo lloj katastrofash. Bukën Reçi e ka të zgjidhur problemin e bukës, sepse e prodhon 400-500 tonë ngështej për 1000 banorë. Apo sa lloji dhe sa i tako për frym. Dhe plus bukës si lloj ushqimi, kështë është bukë, ushqim, ilaqe, ka gjithë qka i duhet një ushqimit, përsta që të trupin e njëri ju. Me siguri kjo ose do të kthesh, apo i nxitur prej asaj, kjo nuk është diçka taksative që mund të trajtohet, por ai, kur pëthy në Reç, kështë e majtë me mirë, kështë e me diçka e fiksume, sepse kështë e a deri në atë kohë kultivorë si bimbashqë. Dhe kjo e rëdhe dhe
sigurisht, kur kthesh njëri larg nga gurbeti, bash, vaj, kusarë, ne kemi këtu temin që na siguron bukur. Dhe sot vazhdojmë në zonë sa, zonë që përdojnë për tjetër, zonë që shqipë, zonë kodejnore, ka pak to këtu në reqin poshtë, o pjesa tjetër ka pak to zonë kodejnore e taracume, kështu që lëmë vetëm për fudikulturë. Dhe këtu thuhet që zemfijët që filluan mu masivizu, mu vu jashtë bashkëve. Fshati i Reçit ruan edhe një relike prej kohërave që nuk mbahen mend, një gështenjë kopshti që mendohet se është e para që u mboll në këto pyje. Guva e formuar prej vitesh i ka lënë asaj mallështin historike me të cilën përfaqësohet. Në kjo që do të thiste kjo pem këtu, me siguri do të ishte dëshmitarja e i periudhës shumë gjatë ku 500 vjeçare që është në kohë turku të fillimet e para të pushtimeve turke. Këtu zëfill mashtrimi, kultivimi i kështeve si pem kopshti, si pem u borri. Dhe ju shqivni këtu ka toka, këtu janë këto banor të kësaj lagje të Reçit, që quhet lagja Gjakaj, janë banorët vjetër sa gjithë reçian tjerë dhe të kështej duket se mon atëhere këtu afër shpijet në bafqen e tyre. Në kështejet e vjetra mund dalohet guva mërën, që vetë guva e kësa i kështej mërën, da është dikun 200 vjeçare. Banorët e Erbasanit nuk e maj menë se kur ka fillua ajo formimi kësaj guve këtu brenda, që vërteton një moshë shumë lashtë. Ajo që e bën të veçantë gështenjen e Reçit është sasia e lartë e sheqerit. Kështë e është një frut pylli. Dhe si gjithë drujt pyjor ka brezin e vetë që i përshtatet toka dhe klima. Dhe këj brez i takon brezit nën ajishtet. Kur rritet lisi, kështeja, arra, janë një disa pëmë që i takoj këtë brasë. Nuk e marë konsiderat klimën dhe tokën e Reçit, oshtoj edhe shërbimet, zona Reçit arrinë standardet më të mirën në tërgun e Europian, por ka edhe tërgosit, sigurisht për tërgosit rralë saj që ka është, kështë e amel, ka i përqinë e sheqeri më të lartës. Zona me tjerë që kom diku dhe 22, 23, 24%, Nevoja për bukë dhe për ushqim u diktoi reçianëve kultivimin masiv të gështenjes. Ata e kuptuan herët rëndësinë e mbjedhjes së këtij fruti, qoftë kjo edhe në toka buke. E për këtë njohësit e kësaj kulture thonë se Reçi pa gështenje nuk ka shpresë dhe as kuptim. Shikoni, këto kanë qenë në toka buket për 150 vjeqë. Gjithë këtu, trajtore, kanë qenë në toka buket, kështë mjëllë misër, është mjëllë gërë, elbë, që kanë mjëllë, së kohë e se elbë, kështë janë kultura bazë, në që janë gjokët ato në kohën që ne bëjmë pjallë. Dhe mund të shikoni që këto janë vendosë në gjithë në reshtë, me distanca shumë të regullë. Tu, Zefil, ishka një konkluzion kërësorë, mund të temi nevoja për bukë dhe për ushqyri. Ka qenë indikatori që reçianëve u ka diktu që këtë kulturë ta mashtrojnë, ta duen edhe ta respektojnë. Diçka duhet të
trigoj ka do. Qëto Amerikanët që duen ka shumë këtë kulturë. Ose qaj ju ka interesu ka shumë, që ka fa njepës ka shumë këtë kulturë. Realit është kë mungesa e mundësis për të prëllu bukë. Edhe për të pas gjithmonë për lekë, për isaj, ka qenë filozofia kryesore që Reçanta ka trajtu këtë. Dhe vazhdojnë të duhen, të kultivojnë, të trajtojnë. Po t'i thua është dikuj që kam qenë nërshë, ose të servirën, pave hangre kështeja atje nërshu, ose gjete kështeja atje. Pra, atë shumë është e puqëm me këtë kulturë. Nuk reqi pa kështejnë, asë ka kuptim, asë nuk ka jetë, asë nuk e shpresë këtu. Ndër vite gështenja e reqit është tharë dhe gatuar si bukë, por shpesh mi ndërrohej me misër në zonën e Nën Shkodrës. Vetëm reqianëve në sajtë kështë nuk ka më kohë. Kanë përdorë dy mënyra të trajtimit me interfejsat e tyre të këti produkti. Këtu kështë e ka të ndalit është tha, është zhvesh është ujtë e thamë, aje është gatu dhe bukë. Është gatu dhe gjellë, puret, nërshme, së të kushin një qenë ma, nuk kalin në vojë bukës. Po është përdore edhe një, kemi pasë edhe një tradit tjetër, që ne, kështajnë vazhdimisht, ne kemi këmbë, një kile kështaja, dy kile, misër, zona, që kanë qenë zonat e Nën Shkodrës, aty e deri në Milote, në shumë, në bërën këtë matë, që ka qenë dikur hamari i zonë Shkodrës, po edhe deri këtu zonën e afërt Nën Shkodrës, ne kemi pasë tradit, zonë e reqin, ndilë dhe prodhimin dhe i narkohën në kuaj, shkohën dhe në një kalë që e me dhe du kuaj një sërë. Recep Meta i thotë se përkushtimi masiv ndaj gështenjes do të vazhdoj gjithmonë. Kjo për faktin se ky produkt u ka shërbyer gjithnjë zonave më të varfra të vendit. Kështeja du di që është tema që u ka shërbyer, por shërbyer në vazhdimisht zonat më të varfra të vendit. Dhe unë e tham me bindje të plotë që kjo do të vazhdimisht do të rritë, do të vitë, rritë, të zgjerua, të kushtu maksimumi me mendjes dhe i shërbimeve e interesit të kulturës. Kthea rrethe kultivohet në zonat të varfra dhe vetëm me kësaj një zgjidhje mund të zbutet problemi. Për të rritur rendimentin, por edhe cilësinë e gështenjave, banorët e Reçit kanë shartuar rreth 30.000 pemë që tashmë ato kanë hyrë në prodhim. Shartu 30.000 rajme, realizu 30.000 rajme shartime, ku 10.000 janë prodhim që këtë vitë. Periulla më mirë, kjo për kështen, kjo për gjithë frutikulturën është vjetori. Nevoja e madhe për ruajtjen dhe eksportimin e kësaj bime bëri që banorët të krijonin një shoqëri bashkëpunimi reciprok. Përmes magazinës së krijuar me fondet modeste të banorëve dhe me ndihmën e një shoqate italiane, çdo frut gështenje eksportohet me një çmim të kënaqshëm drejt Italisë. Investim është bërë para 2 vjeç me mimin e një shoqate
italiane, Oxamit, e cila ka investua gjysë për gjysë me kooperativën, 50-50. Kja është pika e grumullimit të gështajnës dhe bie medicinale. Si fillim, ishte i shtirë, por njerëzit e panë edhe rezultatin e kësaj magazine edhe impaktin që dha. Edhe si vjet kena arrit që një kokër gështajnë nuk ka një lërë pa ushit. Gjithashtu edhe çmimi ka kanë besoj që i knashëm, ka varjua rrëth 1300 lek vjetra për kile. Ka 2-3 vjetë që trego italian e ka dërki komplet gështajnë edhe me çmime knashme. Banorët e mlidhin në për kashnjet, ne me një grup grumullusish që u shkon për çdo banor, fermer, e marrin, e transportojnë e bjen këto, këto përpunohet, ambalazhohet si që peshin edhe vetë, edhe ne e tregtojmë. Gështenja ka krijuar mundësi reale edhe për punësimin e të rinjve, pavarësisht se këto periudha janë të shkurtra dhe që nuk sigurojnë të ardhurat të mjaftueshme. Është një mundësi shumë e mirë, ka një fitim shumë mirë, por jo, nuk është për mulu gjithë viti. Është mulu i periudhë, këta dritë, edhe dalin, por edhe nuk mundën me dalë për i muj me punu këtu. Se i muj janë kështë, edhe është të rëshikume për tjerve, të kanë fillu tash 3 vjetë që punojmë, mledhim, grumullojmë, transportojmë. Kontributi i banorve të Reçit si dhe bashkëpunimet e ngritura ndër vite kanë vetëm një synim, arritjen e standardeve të nevojshme, e për këtë banorët po investojnë për të rritur cilësinë e produkteve të fshatit. Kymet ishin atëherë shumë të lira, dikun 200 lek vjetra për kilogram, shpesh 250 kilogram. Për që ishte ma problematike, ishte se mallin nuk e vadojnë, nuk shqitej në kohë. As tuk ishte mundësi rujtje, as mundësi shqitje. Periudha shqitjes, periudha grumullimit zati zjatë një muj. Periudha shqitjes zjatë 3-4 muj dhe në mars. Prishë ishte asje më madhe, se nuk rrush në tyshën e për frigorifera, badhe i traditet vjetur t'jelu kështu për tokë. A njim, në rrathohu kështu. Nuk kishte mënyrë rujtje të jesë, kishte humi shumë të mlaja, aprishesh përlimi, pjesë e male përlimit, dhe kishte mërte shumë punë që rritë kostot male, duke pa efektivitetin e saj, rëqenë të zxanë, edhe në sektor tjerë, si që kemi folë dhe për ta, në sektorin e mdektorisë, ku kemi rritë një bargjo. Të ardhurat që sjedh gështenja çdo vit variojnë nga 600 deri në 700.000 euro, shuma të cilat përvetësohen nga 120 familje që eksportojnë gështenjen e Reçit. Sasia është dikun 400 dhe 600 tonë, varion si mas vite, sepse edhe kështaja ka prëllim jo të një trajqëm. Kjo silë rrëth 600.000 euro nga eksportet që zona Reçit i merë vit për vit. Numëri familje shkënderi në 120 familje që i merën me kështaja. Thank you.
Ngështenja përbën 70% të ardhurave për banorët që mbledhin këtë produkt vendas, por për te zhvillimit ekonomik që i ka lënë kësaj zone, ngështenja ka ndikuar që gjatë muajve të vjeshtës, kryesisht tetorit dhe nëntorit, qindra turist vizitojnë Reçin, tashmë si pikë turistike mjaft e pëlqyer. Zona më pak abandonume, si zonë. Është një impact turistik, një element që domosdoshëm që banë shumë impetitiv shkullzimin e turizmet. Turistet mund të afrohen shërbime nga matnyshme, qoftë shërbime lokale dhe qoftë shërbime të njerëz dhe banorëve të Reçan, me fruta, me perime, me shqipime nga matyshme të turistit. Zona prapë është një zonë që mund shfrytëzohet, dhe shfrytëzohet aktualisht në si turizëm historik, së të them që ka kala mjaftë njënës, është kalaja Balçave, kalaja që ka ra më vonë, është me kalani Drishtit, kalaja Balçave që është në ngrindore të Reçit këtu, diku një 1 km më larg se sa këtu. Po përpiqemi ta zgjerojmë, të japim impakt, të shfrytëzojmë turizmin, që folëm më përpara resurset e turizmit agrar, ku kanë me të vërtetë ka disa zhvillime shumë mira, ka dy lokale që shërbejnë këtu vazhdimisht, po përpiqen vazhdimisht për me rritë cilësinë e shërbimit. Po edhe sasi, se ka prurje të mëdha, sidomos me rrugën në një rrugë, pas një problem shumë të madh me rrugën. Gështenja është ky frut vjeshtet që i ka lënë në fakt hov zhvillimit ekonomik të Reçit. E jo vetëm nga ana ekonomike, por tashmë edhe nga ana turistike. Gështenja u zgjendur afër banorëve edhe në situata të vështira ekonomike. Vetëm përmes gështenjes, përmes mbledhjes së saj dhe në fund shitjes, një pjesë e madhe e banorëve të kësaj zone ka ngritur shtëpitë e tyre. Me kalimin e viteve, këto resurset mëlla turistike duhet të shfrytëzoheshin. Muhamet Hebaj është banori i parë që guxoi të investonte, pavarësisht se të ardhmen turistike nuk e kishte parashikuar. Ideja e filloi duke menuar se edhe Reçi ka resurset e veta dhe ka një pasuri që ja ka dhënë Zoti, duke filluar nga të gjitha që prodhon gjithçka. Duke dhurit nivelin e minimalitetit, sepse është 360 metra, por kryesisht lash të gjitha aksionet ose punën që kisha në qytetin e Koplikut dhe vesh për dilan për i të zonës mora iniciativën me dalë nërës. Fillimi ishte shumë i vështirë, se edhe pa para zbatë asgjë, por edhe lekë më ngoshin, edhe kam punu vetë me punëdorë falë, si i thojnë, me shokë, me mnimu, me bo biznesin e parë, me fillu. Muhameti thotë se banorët e kanë kuptuar rëndësinë turistike të këtij fshati. Njerëzit kanë filluar të investojnë, por rëndësi të madhe përbën ofrimi investitorëve të huaj. Unë shoh se ka ndryshuar gjithçkaj, duke fillu nga unë edhe nga tjertë që kanë ardhë. Mas meje, duke fillu biznese, edhe janë të knaqën edhe ta, jam i knaqën edhe unë që kam hapi pare. Një i knesi, se që gjithshkaj jalan paritet. Këtu përshan vishin me kërku kështen, për s'kishin asë këmangën i ka shatë bërë. Dhe të shi,
ka kënë iniciativa ime bashkë me këta shok të shëqatës, që kemi afru shumë investitor, që sot shkon në kështeja 1300 lek, i kile kështej, pra ka kalua të kostën e buks, zë dikur kështeja në rrume buk, me kalamës, dhe ka kalu kostën, pra ka shku shumë manel duke afru investitor të huj. Gështenja është buka e reçit, këtij fshati që jeton përmes prodhimit që japin mijëra hektar të mbjellë ndër vite. Megjithatë, situata në terren nuk është aq optimiste. Recep Metaj, si një njohës i mirë i kësaj kulture, thotë se gështenja ka nevojë urgjente për rrallim, pastrim dhe krasitje. Me shërbime jemi në shumë kritike, në një gjendje shumë kritike më thamë prajtë. Një gjendje shumë kritike. Shteja, jo kultur, o 300 vjeçare, i ka përcjell breza, si ta ma parë që i ka majt me buk, me lek, me vitmafje, që i ka ba me shpia, që i ka ba me gjithë qka. Vuhën sot për shërbime më shumë se sa çdo periudhë tjetër. Vuhën për shërbime më shumë se sa çka vuhej 300 vjet më parë. Dhe këto konsistojnë në skarifikimin e kororave, se krasitin që kam të mos doshme një pemë në shteje, që një herë në 10-15 vjetë ma një krasitin. Është një punë ështirë, është një punë në kosto, por që ka detyrueshme, se të një krasitje eri për tritë dhe e fut në, e man në prodhim, edhe për 50 vjetë tjera. Të ne më honë, ka nevojë për pastrime, kemi nevojë që është shumë kritike edhe që është fut në një problematik që kërkon një zgjidhje private dhe shtetërore, është çështja e rradhimit. Është shumë problem nesh dhe shumë më shumë problem në zona tjera. Është, siç e kemi parë, shumë problematike. Kur them ka nevojë për një zgjidhje sa private, atë shtetërore, sepse këtu, kur kalojnë në pronë private, në gjithë në ndacionit, ushtua në një progresion geometrik, ushtua në pëndë e kësarë. Por, dhe më re me keqardhje se shtohen numri pëndët dhe bjen prodhimi. Parësyen e një që stepër të këtyre, densitetit të këtyre, është nevojë urgjente, që këtu të bëhet një rradhim, ashtu si që kërkon agroteknika e mërtrimit të pëmëtaris, konkretisht për qëtë e një që po plasin, që shkohën dikun 20 metrë, 15 dhe 20 metrë, arreshti nga arreshti, dhe 10 metrë bima nga bima, pema nga pema. Këtë eja vetëm nga nërhyrja, studim, qeveritar, do të gjenet shumë shpejt në pikën ma kritike, dhe kush gjinët një normalrat që ikë direkt për eksport, që sjellë vlera monetare më shumë Shqipëri. Edhe një kohë relativisht shumë shkurtër, më 20 ditë. Ashtu si në shumë zonat të Shqipërisë edhe reçi vuan nga mungesa e privatizimit të tokave. Pavarësisht se banorët nuk kanë asnjë konflikt me njëri tjetrin, lidhshmëria e tokave është një problematik që vazhdon. Kjo i ka penguar ata që të investojnë, por mbi të gjitha e kanë të vështirë të krijojnë marrëdhënie të qëndrueshme me bankat. Ju folët paksa edhe për çështjen e tokave, privatizimin në fakt. Si qëndron kjo problematik? Këtu ka një handikap, me thëmë drejtën, një handikap ligjor. Ne, kemi folë dhe diku tjetër, jemi në trojët tona, toga tona, prej 500 vjetës. Këtu, pas 90-tës, që ne quajmë privatizimi dytë. Gjithë zona këtu, me interesimin, me interesin e tyre,
vullnetin e tyre të lirë mori secili, sigurisht nuk kishin gjithë njëjtë si përfaqësim ose nuk ishin ndarë. Por ai ishte i kënaqur që secili të merrte pjesën e vet dhe vetëm pjesën e vet, qoftë në tokën e ar, qoftë në kështejore, qoftë në kullota. Aty në 90-ën kërkesa unanime gjithë zonës ishte dhe të regjistrohet si të duhet në Darqin me ligjin 7501. Në Darqin në kufit e vjetër ne marim vetëm pronën tonë. Nuk na një për të sot ligjërisht prona jonë bashkë me gjithë shpia që jetojnë dhe ka është kaktu, sigurisht dhe një pengesë dhe zhvillimit kësaj zone, sepse kur nuk ke një certifikat pronësie, mi tokën, mi kapitalet tuaja, ato nuk mund të nuk mund të përbajnë dallë pari herë një garanci në marrëdhënie me bankat, nuk mund bashkë nuk mund të përbajnë një garanci në marrëdhënie me stifjen e investimeve të ndryshme, nuk përbajnë një garanci në tregun e toks e të kapitalit e tjera, nuk përba një garanci kur ato nuk janë të ligjërume. Si mund gjindet kjo zgjidhje? Si me ndoni? Zgjidhja... Për mua është që është zgjidhur, por që metet e paralizuar thjesht vetëm për një impenjim të parlamentit shqiptar dhe të specialistave që merren me hartimin e ligjeve të cilat përshtatin dhe mundsojnë zhvillimin e vendit. Jo vështë të ne, më kujto. Është një ekonomi e burgosë. Janë disa pronat burgosë. Edhe shoqëria e bashkëpunimit reciprok, kjo ide inovative e banorve, ka nevoj për kapacitete më të mëlla me të qëllim rritjen e cilësis, të çmimit, por edhe për punimin e produktit në vendin ton. E nevojshme për dy pikat e grumullimit që janë në Shkodër, një që i nanave, tjetëra që janë në Shkodër, është e nevojshme rujtja, sepse si unë, si kolego jam, detyrohna me shqit fillë, se kështa është një frot delikat, që pëse rujtë në kushte, më thënë aja damtohet, në që se do kishim një subvencion për tharje dhe për punim, kjo do të rritë të tarnat në rralë parë tek fermerët, sepse gështeja e përpunume e dje që ka qmim matë mire shqitet në kohen që e kërkon të regu, jo si që shesim na, se jena detyrum për të shqit me shdolloj qmimi që afrojnë ata, dhe tjetër ashtë që do zjatë të një periull 4-5 muaj, do punësoheshin dhe njerës në zona, pra ta në që se unë i bajë thire që shteti mundet me nani mua që ta kjo pik grumëllimit jenë edhe pik përpunimit. Sepse nga përvoja që këna na në Itali në pikat e përpunimit, atje këna pa që punohet gjatë 6 muive për përpunimin, shitet, dhe është një cikel i mëllën që nga kështaja nuk humet asë gjanë. Këtu duhet disa furra tharjet dhe një frigorifer, pakten që t'jenë rrëth 20 tonë që të ruhet e fresta, nësa pjesa tjetër të thahet edhe gjëveshet. Ashtë një investim që besoj që javlen dhe rritë qmimi të grumullusit, plus që punësohen për 4-5 muaj, jo pak, po rreth 20-25 vetë në ditë.
për me ndreqin, kemi në kuptu kështejen. Kur për me në kështejen, më cikë malë, kemi në kuptu reqin. Mundësit e zhvillimit ekonomik janë kudo, në ambientin në cilin rrethohemi. E ky është rasti i Reçit që përmes gështenjës, një pemë frutore që po jep jetë zhvillimit ekonomik të këtij fshati, nga Reçi i gështenjave, por edhe i turizmit, Emanuel Smakaj.